Po dhe vitin që është shkova largësimit të gjithë. Po e më kore. O mirë, Po dhe vitin që është tjetër është që zihesh, nuk Okej, Imino, Imino do babale, lutem do babale në gjë me vëmendje. Kur jam konë në Londër babale ka rri, këtë ka pas 5 minuta larg. Unë kom me 2 orë në Londër, pyet ne pak minin, thuj, pse s'ke shkuar ti te banditi thu kohën në Londër thuj. Pyet ne. O bro, a din që ky banditi e tha, kam shku të mali, jam të mali, kam shku të mali. O, Krejt çunat aty të mali më kanë thonë, ky arrenc, ky arrenc, o krejt çunat. Po si kanë aty kurrë më bro. Po, ku jam konë Ore, tani e pare pse punë s'ka nuk i përmendin vjet, emrin. nuk i vjet Pse s'ke valla, ardhur? ju i bie që supozohet që jeni hasëm, nuk i vjet hasmit e valla ti tregon se ku je, ku si je, kupton? Këm ka të valla, tani unë Problemi që ndron që ose pajtoni valla, ose pajtoni ose lëri ose s'ka. Ose pajtoni se lëri më bet me vendimin se s'ka lezet. Fan si keq, nuk ka fan si Pse nuk erdha ku kesh të shoku jot te ai tjetër? Pse nuk erdha pra mas ditës jam aty? Po di, kse unë e di se nuk je. Ora, kesh live 2 orë, por jashtë shtëpisë aty tjetër. Pse se erdhe? Të thash inshallah ju mytini bashk, jo dy. Që e ik një as ti as Nuk edhe e kom pas shojt me rob në privat, ti na kon shojt me rob në privat. Ku si na kon shojt në live, edhe kur jam kon në Londër live me live hap te shtëpia e tij, ky me këtë jam kon i sham, edhe ky e ka pas mundësinë me ardhë mu gadru me mu dy. Po e di çka, nuk ka pas bole me ardhë, se të kish pas bole me ardhë. Vje Mili, e kisha ej, Mili, smoke, fishek zjarra, E kisha smoke. po fishek zjarra. Po çka keni bë mor, keni zhyt xhamave si legena mor burr. Që e kena gjyt me fishek zjarra? Po me fishek zjarra ka zhuni si kalamaj. Po me fishek zjarra, po. Po ti shia rob mbill me ardhë me zhyt xhamave, a keni burrni mor çuna legena. Jo, po jo, o me fishek, me Po çka më fishek keni zjarra. gjyt të shtëpia nënë se turp ju vinë, o djel të lodhëm. Kush as O me fishek zjarra, më Ora jeni bir. djel të lodhëm, mërë, se si gjut kujt të shtëpia në për dritare. Çifte me kry. O Pyetje me se fi- ku. O me fishek I ke zjarra. bini armë para se me dalë rrugë me bë si kidha nënë, o mit. O me fishek zjarra, më Do bro. të vinë, legena, keni shku ka gjuni në shtëpi të nënës të motrës. E, a e të ngju, e kena Po s'keni burra ju. A e të ngjua, Burra nuk i bro. bani çfarë veprime. O fishek zjarra, më bish, unë jam të thonë, a e të ngjua, jo. Fishek Ka zjarra. gjuni xhamave, shia motra, ma gjësha burra që janë çuna, pa shkokën e familjes. Pa shkujt e gjithë kujt keni atë turp. Me shku me gjujt kuj në xhama, ku jetë me nënën me motër. Please, I beg you people. A është kokë o turp. Jo, jo, Unë qa jo. sedër kam, unë qa sedër kam se më thënë ka futu të rruga eme për sedër nuk u futsha. Se jeta me nënën. Po ky Jo, nuk ka jo. sedër. Jo hekër se unë që Ky nuk ka sedër. Qa kishin e fol jo, rëp. Jo kishin e kry punë, bro. Jo, jo. Jo, ti po mos Po, bir, se jo rreni, jo rreni të Je përme. ai gangsteri si gju xhamave. Jo, ti, jo keni përme. Je legena me shkuj turp E ju bën, vin. e bën punë tjertë, e Turp këto ju vin, përmenin. turp ju vin si keni shku ka gjuni xhamave në për familje ku ka motër, fëmijë nën. Turp të keni, je zek. Edhe keni desh në çik mund prit. Jo, Keni desh në çik mund prit o legena se bole s'keni me shku fytyrë për fytyrë, sa ju fut kajnë ju, ju rraj. po ti çaj bone? Ju i tuteni, juve ju ka dal live, ju ka dal live, ju ka shojt me rob, ju ka shojt me gra, ju ka shojt me motra, edhe ju ka thonë hajdeni, me, ka thonë me shok vet, e s'keni shku. Niko, Po ne ti çaj bone? Unë e dola si ka der tash bjeri shok, bjeri ka bet edhe dilte rruga. rruga 32 lloj. Në TikTok në live. Edhe nuk ka pas byr. Edhe ju tek live ju shajti me rob, me Pse, motra. ju keni me dal- gabel, ju hajde keni dilte dal në rruga, TikTok tha, live. Degjeneroj. Ju ka degjeneru Gucci. Ju ka degjenerue. E s'keni pas bole me i shku. Pik. A na ka degjeneruar. Ajo, po, ashe kret o bro e vlerësojnë një sen. Ajo hacker, nona ati nuk ka normal kur një jetë vet. Nona ati. A din ti që ata? Ajo. Si më nonave nuk ka normal, e interesi qa thu bosho. Nona vet rrinë t'ju drith kam për natë që tash. E ti shkoj gjue armë. Jo, jo i keni gjujt. Jo, A s'ju vjet turp? jo i keni gjujt, jo, se ju keni legena me shku. Rob të shtëpisë, ju keni thonë se ju i keni Ma, gjujt. e ma shuna të. O bish, ju keni thonë se ju i keni Turp t'ju vinër, turp t'ju vinër, për kohë familjes një zët këtu. Ne, e. Për sa veprim si keni bërë. Se ti shikon burra, shikon burra e të dhon trup, ati. Ka pështu, po e dini ju që po, si po, ju shiqu se kuni shtrejmë se ka pështu kot dhe si e O, plak, o, e plak, ka turp. për bish dhe Turp të vinë, turp të vinë. Se keni zhyt xhamave edhe Gucci, E, që, Gucci edhe ta çuna, ka palu. edhe çuna të thënë këto, bandit jo gji, pse ban sukër ka bo një sen ku se ka bo ai? Sukër ti, sukër ai e në 17-a, ju keni disht, ju keni Pasha që thënë që zë keni bo ju. Pasha që Keni zë bo që ju. ujtë 4.000 veta, për kokë familje së çuna e kom listën që kesh prej këtyne më burë. O, bro, po Po qisin rob më burë, edhe sot Po, më e, po pse rreni? Unë Qa që që bojnë të si them. gangstera, po nuk janë gati me dek. Këta janë gangstera si gjujnë prej mas muri. O gji, po pse rreni? Unë që që Ky gjuhë pushk, po gjuhë mas muri, mshefet mas muri, thot, këtu jam i sejvum, thot, po, shumë bukur, thot, dale i bi banditit që shtu, Me thot. fjalë, me fjalë ti bando po thua, me fjalë ti bando po thua që ka qenë, ka qenë ti Nuk bando ka duke pole thënë që ky me ka dalë qenë- me rreth gjoks, me thonë, hajde. O bando, bando, o bando. Ti po thua tani ka qenë Omiri që ka gjujt? Jo, vlla, po ky dele bo muzikë fishek zjarë dhe me, kom bo. Jo, o baballi, këto ka këto Mos ka flisni, të mos thonë, flisni e, kështu këto- o vllai, se ndoshta çështja është e hapur. Po bish, unë po them edhe era babali. Kush do E ta këto kanë dalë të thonë se këto kanë gjujt, këto kanë dalë se këto kanë gjujt. Embarrassing. Është marre. E, jo, tash thonë janë morre, po para 2 jave, 3 jave, këto janë kanë të thonë se këto kanë marre gjujt. Pasha kokën e familjes. E, para 2-3 jave këto kanë thonë se këto kanë Okej, gjujt. e minut, e minut o babali. Pse si kanë shku shat natë si dali ja shajti gruan Milit në live ai në sy me sy. Pse si shkoi Mili aty mbas janë gangster? Se Mili s'del në live, Mili Ha? nuk del në live. Pse si shkove me fit live me shku me ja shirët njërit? Hugo. O Mili nuk del në live. Dhe pse s'dole pra me shku me ja shirët me e kam në trup? Jën Jani gjama. të të po them Hugo. Po ju e keni gjujt. A i dul me zezak, a dul me zezak në rrugë, a dul me zezak në rrugë e s'pat bole me i shku kur njënin? O po, o bro, po ju keni gjujt, s'kam gjujt. Asha kokën e familjes, a babale vetëm për qatë puni kum shku se i flishjere. O baballi, me rob, e, me o botra, baballi, me të të rob, a di që erdhi informacioni, se këto kanë gjujt, këto kanë gjujt. Këto kanë thonë, këto kanë thonë, o Këto bro. ma vetë do t'i lini ka gjujt ka gjujt ai, se kupton. Jo, jo, po, O bish, njerëzit e dinë se bandit janë prej mërtuar, Ai nuk gjuhen thjesht gjë. hapur, ti do ta s'ke çështje fare dhe të hapë çështje aty. O baballi. Banditi nuk gjuhen gjamave, o legend. Po she, kjo Din s'len shumë më mirë fol. ta njëksat e mi. Ta fikim këtë rëpsim njerë. O baballi, ajtë më gjuhë egrës, ja ula zanin këti kare. E, unë e mura vesh se këto kanë thonë, o hekër, se këto kanë gjujt. Edhe këto s'kanë gjujt, këto veç kanë desh ma bo, e këto e kanë thonë për famë. Unë se di kush ka gjujt, unë se di kush ka gjujt, o bro. Po këto e ka, unë e di se nuk janë këto. Po këto e kanë thonë se këto kanë gjujt. Ha ta lejmë këtë, ha të fol tash Halal ja pak. bën zoti Gucci që ju do gjeneroj, se e keni merituar. Po Gucci si ti, Gucci si ti mo bro, ti e Gucci, Gucci Gucci, në sa ja njësoj. Gucci pra se e keni majt, e keni majt 10 vjet shok. A keni vu re se ti e Gucci, të dy jeni mshelem në dhomë, gji, kur nuk delni. Sa je ti, sa je ti pra se e keni pas 10 vjet shok. Ka vëlla ka anë ka pi me ta. Kush? Ba ja bespre, ma rëpsime. Normal që rëpshim se si keni rajnë telefon më shuishin pound, normal si ka me ta thon fjalë e keqe. Jo 100 për rëp të shtëpisë, 1000 kena shu. Normal që qa shoku kur e le mrena nuk e kujtoj herë. O bish, A normal e bish. kret jena kanë burgje o hekër, kret kanë majt njëri tjetrin. Po, kus ta di njëri për ner, je rëpsim, a ja rëpsim. Edhe që ta tham unë që tash, Bish me shajt si e ka bë burni. o Gucci, Gabimi si ka bon Gucci është si o ka gji, shajt o hekër, po ky a rëpsim, ky a si Gucci, edhe ky a si Gucci. Ti s'ki asnjë që, asnjë se për të të shajt e mo në këtë botë, si e ka më familja dhe shmajt. Bish, e faleminderit mondit Zot. Kush? Jo banditi për vepra nënë e motër ka dhënë. O Leo Po pse si jeni mrena, pse s'bo, s'ka bo Jo asnjë më di se gjë. në burg, në burg nuk O Klod, nuk ky. o Klod, veç një gjë du me të pyet, a që ato i thirr ti vepra? Me mi jo mi shku tjetër në shtëpi, po rëp. Që ato i thirr vepra? Nënë e motër, po gjisë unë nuk shkoj mja fut altin në shtëpi vet, se unë me majt burgin tash edhe mi shku në shtëpi edhe burgin. O bish, a të funi rrugës janë kanë këto, as në shtëpi si kanë hi, as afër shtëpisë nuk ju kanë afru. Po rob të shtëpisë o Klod, a sheh se ti e ul veten, a sheh se tipat se ti e ul e ulën veten se ju menoni se çato janë vepra. Se rob të shtëpisë nuk janë as gjys vepra, nuk janë as gjys vepra çato. A sheh se ti o bish e ul veten, tu marr me lloj rrotkarash, edhe ti e ul veten. O bish, unë e mbështes që ato që është e drejtë, o, o shok. O Klod, mos më trego mu për vepra o bish. Ja, do presion Mos më thoni që këtë, Se ky rrotkari aty u rren ju O nuk ka punë gjysh, unë nuk jam marrë kush serioz, unë s'jam marrë kush seriozisht kërkuna në TikTok, ne bojmë muhabet që bojmë Ma, ana, me ma skalu muhabet nuk ban. Mani, po mos më thuj mu se ky ka dhon vepra, ky s'ka bo asnjë sen, ky s'ka bo asnjë sen, kurrë s'ka bo asnjë sen. O bish, po mos më mos më fol mu për vepra, se ky kurrë s'ka dhon vepra, personalisht që ky. Kam dhënë edhe në ty vepra, jo veç në ato. Po mu më ke rrujt bolet, o Edhe bish, kam marrë me ta marrë dhe varëse. Edhe varëse do ta Po marrë. bëhet asgjë asgjë gjë, çfarë të bëhet? Prit, prit, prit. S'ke sedro, bish, ti do më shajt. Po vlla, problemi është tu o bandit on miri gjë këtu sa ku ta A tash. ki sedro, bish, prit pak, o, Ose, a ki o sedro vllai, si shoh? gjoni mu, gjoni. re. Tash këtu në internet bëjmë gjithë o vllai. Problemi është ose pajtoni o vlla ose me njëri tjetrin, ose njëri do vdesi çfarë po thoni ose do rrifeni, ose do vikni nëpër burgje. A bish, a bish, ty Kut mi rruje, kut mi rruje kë bolet, se atëherë pajton on. Unë hin, Pasha që të zotë, unë hin po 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 O bandit, që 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 rob, e shtëpisë, që s'lini takim o gjirë. Po ko familjes nuk vjerën takim, nuk del prej parkingu me evro. Po hajde, S'do hi mu vra në për TikTok, më gjisë, s'vritën burrat në për po TikTok. e, e, po Vesh te lokali me e, nuk del, kamera, e, nuk del për bar. Sa ideal ta kam thonë dhe. Unë jam sa ideal, O sa i bish, po jam, po sa po frit ta ja marr, shi rob më të bukur live me varëse të Ari tënde. karë, sa mos mani karë mu këtu. Unë jam sa ideal që do të vetë do ta marr varësen e do të dal live. Ti shaj. Qa të varëse kom ta marr. Kom me bo, kom me bo moj keq si Noizi në kohë të vetë me ju. A ma që si jam qaj mo nga Noizi njerëzve, që që kom ja bon dhe në ju. E, a, a she si ja lipin bëthë Noizit tash? Si ka, si ju ka, si godit ka Rigelci, bam bam, që të do të bon dhe ja. E, a, a she se, o, o, o Babel, se me ty, se ti ki pak ma Jo, më. A she se, e, Unë Rëp kret këto i kena fonca ne ogji. Rëp kret këto i kena fonca ne, rëp të shtëpisë. Se as kanë asnjë sen përveç llafe, rëp. Për kokë familjes, A ki kuptu, a ki kuptu që ta Gjopa, ajo? gjopa, unë kam respekt për dhe shok, si kom majt me, me, me tu, si kom majt me ta. Nuk e them që s'kom majt. Po asnjëri s'ka respekt për ty, o kar. Gjo mu, gjo mu, po kur vin puna te ti, për kokë familjes ty ta fus karin gojë. Tra. Ti mu. Po, Po pse pse pse, pse s'ke ardh halo? gjo mu, të rraf. Edhe që ta shok si mi ke shajt, që ta shok si mi ke shajt, për kokë Ore, familjes çfarë ka a do vini Po pse s'ke ardh halo, më bish? Po pse s'ke ardh halo? Që ta vdesin e Zotit. Apo thot vinë të gunda të fus me Gjo gjëra. pa, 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 lutem lene 2 minuta. O vari karë, se nuk bën mu A shajt, fjalën, se ku të kapim, karë, qa ta nuk shok po një si komentu ke sha, këto, shona qa ta kam me ta, TikTok, kam me vari të shirë pjone. Që ato kanë më ma hangër karin, rëp. Pasha që të zot, unë s'kom me të prek me dorë. Ma e mend. Ato kanë më ma hangër Ore, po thot karin. profesori bëni follow valla, jeni që Po jeni. bish, Mirë ti ka. shtu sho, a, a, ti ti gjej, a e tham para profesor. që shokun në tjetër në telefon, si e shoh? Kuj? Jo, jo. Pse e shoh pra? Pse, a- pse ai do më më kap mua? Jo, jo, po pse e shoh? A pse ai do më më kap Pa e ka mua? ku ja u shirë shokëve tua, çfarë do të thonë ata? Pse ai do më më kap mua? Hola, Po hola. jo, për vlla, po ti sheka me shok, pse i shoh shok të vlla? O bish,